Komisioni ad hoc ka përgjedhur 6 kandidatët, të cilët i anë rekomanduar kuvendit të Kosovës për votim. Mehmet Kalisi, 904 pikë, Ilir Bytyqi, 864 pikë, Albinot Maloko, 830 pikë, Shukri Rama, 807 pikë, Naile Demiri, 719 pikë dhe Driton Shaipi, 710 pikë. Levizia Folle ka monitoruar këtë proces e që ka vlerësuar jo transparent, jo meritor dhe pa integritet, shkelje flagrante i parimit të meritokracis. Në reagimin e Levizia Folle thuët se procesi i vlerësimit të kandidatve nuk kishtë e trajtim të barabart të të gjithë kandidatve gjatë intervistimit. Kandidatëve nuk u janë bërë pyetit e njejta gjatë intervistimit, gjë që do të lejon të vlerësim objektiv të të gjithë kandidatëve ajo që është tejet shqetsuose dhe indikatori fuqishëm i mos respektimit të parimit të meritokracis, është diskrepanca në puentimin e kandidatëve nga anëtarve të komisionit për të njetin kandidatë tutje në reagimin e levizjes folë thuhet. Për shembul, dy kandidat kanë marrë nga 4 pika në total, nga deputetet Agim Veliu dhe Armen Zemaj, dhe nga 100 pik nga deputetet tjerë. Veliu dhe Zemaj nuk kanë ofruar as një arsuetim për poentimin minimal, gjë që nuk përkon me praktikat e kryuara, gjatë proceseve rekrutuese me pjesmarjen e ekspertëve britanikë edhe në të kaluarën, gjatë për zgjedhje së antarve të këti bordi, ku gjithashtu kandidati me mësë shumë tipik ishte Mehmet Kalisi për kunder faktit se i njejti. Në të kaluarën ka përdorur gjuhë fyës e ndaj medijave dhe i cili gjatë intervistimit kishte përmendur si ide, kryimin e një agencije shtetërore të lajmeve në kuadrë të rëtëkës. Lëvizja Folë Vlerëson se mënyra e poentimit të kandidatve nuk ka siguruar parimet e vlerësimit objektiv dhe të barabart. Pra ndaj, i bëjnë thirje deputetve të kuvendit të Kosovës, që këto propozimet të kandidatëve ti trajtoj me seriozitet të lartë dhe me mundësin e ripërsëritjes përsëritje së konkursit, në mënyrë që të respektohen parimet e meritokracisë për pozitat e zgjedhura nga institucionet me interes publik, si që është radio-televizioni publik i Kosovës. Edhe flutur akusarin nga shoqëria civile ka thënë se LDK e ka shkatruar procesin e intervistimit të antarve të bordit të RTK-s. Si pasaj, si pasaj, LDK, për mes deputetëve Agim Veliu e Ermen Dzemaj, e kanë dëmtuar këtë proces duke u treguar jo transparent në vlerësimin e kandidatëve. Si pasaj, kanë qenë tendencioz në vlerësimin e antarve aktual të bordit të RTK-s duke i poentuar në mënyrë qesharake, Arta Berishan dhe Besnik Boletinin, me nga vetëm 4 nga gjithë sej Pik. Pas intervistimit të kandidatve për antartë të bordit të rëtëkës nga komisioni, kanë reaguar deputetet e pozitës. Valon Ramadani ka thënë se tendenca e opozitës për ti sabotuar institucionet vetëm për t'na sulmuar si lëvizje, po shfaqet hapur dhe qartë. Me gjithat, institucionet do të kënë sukses e opozita do të dështoj në përpjekjet e saj. Sot kishim rastin konkret ku në procesin intervistuës të kandidatëve për bordin e rëtëkës. Deputetet opozitar vlerësonin me nga një pik nga 30 të, të mundshmet në fushën e arsimit, madje edhe kandidati që tashmë është duke doktoruar. Më ullet se kaqë, mund të shkojë njëjt dhanë vlerësim edhe për performancëm, pikrisht kandidatve që ishin pjesë e bordit dhe kanë përvojnë në këtë fush. Ky është keqë përdorim fundamental i të drejtës të deputetit. Ata zdo të mund të akthejnë në rëtëkën në gjendjen që ka qenë. Vetëm po nga dëshmojnë se për sëri rëtëkëja ka qenë aq keqë e ka të ndisur. E deputeti Besim Muzaci ka akuzuar opozitëm për vlerësim skandalozë. Deputetet nga opozita, Agim Veliu e Armend Zema nga LDK, dha vlerësim skandalos duke goditur kandidatët me nga 4 pik nga 100 të mundshme, duke abstrahuar faktin që në rubrikën për vlerësimin e shkollimit dhe përbojes nga 30 pik të mundshme, kanë poentuar kandidatët me doktoratur me nga një pik vlerësuese. Heqë më mirë, Isak Shabani nga PDK dhe ti me Kadria nga AK, vetë pak me marifet duke vlerësuar ullët me nga 5 dhe 30 pikë. E reagim pati edhe antali tjetër i komisionit nga radhët e vetë vendosje sfitim haziri. A ka thënë se kandidatët me doktoratur u vlerësuan me vetëm nga një pikë nga antarët opozitar në rubrikën e poentimit për arsim dhe përvoj e që ishte maksimale 30 pikë.